nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi tek problematikat sociale, kryesisht problematika që vjen edhe për shkak të kesh menaxhimit të kryeqendrës, pra kryeqytetit nga kryebashkiaku Erion Veliaj. Me mua në studio Belind Këlliçi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Zoti Këlliçi, do doja ta nisim bisedën pikërisht me materialin që sapo kemi prezantuar, rehabilitimi i bulevardit Zogu i parë duket se do të vijojë dhe do të penalizojë kështu një sër qytetarësh, biznese, por edhe vetë qytetarët, qoftë nga ana e taksave, por edhe nga ajo çfarë duan të mbijetojnë. Kryefjala për fat keq e muajve të fundit që është shoqëruar edhe me pandeminë ekonomike, jo vetëm pandeminë COVID-19, është falimenti. Siç e keni parë edhe më përpara në gjithë punimet ndërhyrjet edhe në segmentin e rrugës Mine Peza edhe në segmentin e rrugës Durrësit, edhe me vrasjen do të thoja unë që ju bë rrugës Mislimshyri, sepse unë jam lindur e i rritur aty me breza në atë rrugë dhe kur nuk e kam parë rrugën Mislimshyri që është një nga rrugët më të bukura të kryeqytetit në dëshpërim aq të zymt me qepena mbyllur, me qepena që mbyllen çdo ditë, për fat keq tashmë i shtohet edhe bulevardi Zogu i parë, ku pjesa dërmuese e bizneseve kanë probleme me taksat, kanë probleme me xhiron, kanë probleme për faktin që Shqipëria është në recesion ekonomik, në krizë thellë ekonomike dhe po shkojnë drejt falimentit. Të vjen keq se si Tirana në kaq pak kohë, në kaq pak vite sa ju dha mundësi Erion Veliajt për ta menaxhuar kryeqytetin, është shndruar në një kryeqendër të kaosit në vend ku ke rrugë me pluhur, ke kaos, ke trafik, ke depresion, ke njerëz të acaruar, ke njerëz nervoz, ke qytetar të deprimuar, ke recesion ekonomik dhe ke vetëm kulla që ngrihen në qendër të kryeqytetit. Ne sot që flasim kemi në kryet bashkisë Tiranës një person pa votuar, pa diskutim, të ardhur në mandatin e dytë me një proces tërësisht monist, pa kandidat rival përball, i cili nga mëngjesin darkë, fokusin e tij të punës, nuk e ka ke puna dhe shërbimin ndaj qytetarëve, por ke montimi i kasetave, ke një studio re që ka ngritur brenda bashkisë Tiranës, ku harxhohen mesatarisht rreth 80 milion lekë në muaj për stafin e tij prej 35 personash që punojnë vetëm për PR-in dhe menaxhimin e figurës publike të kryetarit të bashkisë, i cili nuk bën asnjë punë tjetër përveç marketingut dhe PR-it dhe reklamës. Nuk është i fokusuar aske zhvillimi i qytetit, aske hapja vendeve të punës, aske një çështje modern PR-i, po PR-i, nuk është çështje moderne të falimentosh qytetarët. Nuk është moderne, nuk është moderne të jesh 100% si figurë, fasad dhe të jesh propagandë mos kesh thelb. Nuk është moderne, mendoj unë, që të vishën kryet bashkisë me premtimin që unë do t'jap zero leje ndërtimi dhe ky individ që ka dhënë këtë premtim, që donte që të mbajë mend si një kryetar bashkie që ndërtoi më shumë parqe se pallate, sot që ne flasim, në bazuar edhe në raportin e Global Initiative Network, ka pastruar në kryeqytet për 5 vitet e fundit 1.6 miliard euro. Këtë nuk e thot Partia Demokratike, këtë nuk e kemi akuzë politike, por ky është fakt i raporteve ndërkombëtare. Ky njeri ka ndërtuar mbi 3.5 milion metra katror në kryeqytet. Ky njeri po ngre në qendër qytetit. Pa llogaritur transparencën në tenderat në rast se tenderat janë gjëra të vogla për të, por po flasim për premtimin e tij thelbësor me cilin erdhi në kryet bashkisë. Tha që unë brenda vijës verth kryeqytetit nuk do të prek asnjë centimetër katror, nuk do të ket asnjë ndërtim dhe sot që ne flasim, të lutem, dua të ndalem kjo pjesë. Kemi kullën Skënderbej 25 kate plus 5 kate nën tokë në krahët Hotel Tiranës. Kullën tjetër 35 kate pas Hotel Tiranës. Eyes of Tirana 26 kate në fillim të rrugës Kavajës dhe të rrugës Durrësit. Book Building 20 deri 25 kate pas kullës së Sahatit, që tashmë i ka fshehur në një farmyrë dhe zhdukur dhe monumentin që ka një monument vetëm ka kryeqytet, kullën e Sahatit. Ke kulla të tjera 30 deri në 40 kate që po ndërtohen në zemrekun e Tiranës, në qendrën e Tiranës, në bulevardin kryesor dhe në zemrën e këtij kryeqyteti. Ky njeri është realisht i neveritshëm dhe i pabesueshëm për asnjë qytetar tashmë. Nga ana tjetër, ka kurajon dhe paftyrësinë të dalin televizion dhe thotë që un kam rritur parqet, kam rritur gjelbrimin dhe bëm gjatë gjithë kohës vetëm mashtron, bëm PR. Pa mbritur te kjo pjesë, sepse janë të lidhura edhe me falimentin e bulevardit Zogut, pa rrugës Durrësit, për të favorizuar qendra tregtare në këto kulla.
Po, dhe kullat duket se janë një projekt i kahershëm që në kohën kur kryetari i bashkisë Tiranës ka qenë Edi Rama. Pra, gjithë çfarë po transformohet kryeqendra e Shqipërisë gjatë mandatit të Erion Veliaj duket se ka piknisjen nga një tjetër. Duke nisur që nga Teatri Kombëtar, shëmbia Teatri Kombëtar, një ëndër e vjetër e Edi Ramës, ministër kulture në vitin 98. Pra, deri diku, ja, a duhet ishim të përgatitur ne teksa na servire dikur në kohën kur në krye të Bashkisë Tiranës ishte zoti Rama, teksa në shfaqte këtë projekt. Jo, shpeshherë Veliaj, sepse kjo vjen edhe në rrethet ngushta kuaj diskuton edhe në mesazhe që ai nxjerr underground përmes personave të tij, shpeshherë dëgjojmë që Erion Veliaj thotë unë jam i detyruar për të çuar përpara agjendën e Edi Ramës që në vitin 2000. Çfarë detyron? Të gjithë projektet e tij. Dakor, çfarë detyron? E detyron mbajtja e pozicionit kryetarit të bashkisë. E detyron servilosja ndaj kryetarit të partisë, ndaj kryeministrit për të qëndruar dhe për të vjedhur bashkë me të dhe për të gëllabruar buxhetin. Pra, problematika është komplekse, nuk vjen vetëm e njëanshme nga zotëria. Nga ana tjetër, Erion Veliaj është po aq përgjegjës sa Edi Rama për shëmbin e Teatrit Kombëtar, për shkatrimin e kryeqytetit, për dhënien e këtyre leve të ndërtimit që janë tërësisht afera korruptive, ku po pastrohen paratë e krimit dhe drogës dhe të korrupsionit. Si ka mundësi kompani me 1 milion lekë kapital fillestar të ndërtojnë kulla nga 20 kate? Ku, të më thuaj një qytetar, si ka mundësi një kompani që ka një bilanc, që ka një buxhet, ka një kapital themeltar, 1 milion lekë të vjetra, të ndërtoj një kull 20 kate, ku metri katror për dyqane mund tjetë 5.000 euro metri. Të dali një ekonomist, të dali Erion Veliaj, ta shpjegoj këtë dhe atëre që nga minet gjithë gabim. Erion Veliaj është po aq përgjegjës sa Edi Rama për shkatrimin dhe barbarin ndaj kryeqytetit. Unë në moshën 11 vjeçare kam patur Edi Ramën ministër kulture. Pa. 13 vjeç Edi Ramën kryetar bashkie. Ika në shkollë të mesme kam patur Edi Ramën kryetar bashkie. Bëra studimet jashtë u ktheva e gjej Edi Ramën kryetar bashkie. Bëj 30 vjeç e gjej Edi Ramën kryeministër. Sot jam 33 vjeç dhe e gjej Edi Ramën prap kryeministër. Kjo është një fatkeqësi kombëtare që duhet marrë. Nuk është fatkeqësi kombëtare për sa kohë ajo është votuar ti atë dhe qeverisë qoftë pushteti lokal qoftë jemi gjithë koshient. Çfarë ka ndodhur në zgjedhjet e organizuara nga Edi Rama? Jemi gjithë koshient të dosjes 184, 339, të gjitha aferave dhe vjedhjeve të votës që për fat ke Spaku, në vend që të merret me këto afera, ka çështje tjera më të rëndësishme. Spaku sot duhet kishte dërguar prapa hekurave personat përgjegjës duke nisur me të parin Damian Gjiknurin, personat përgjegjës për vjedhjen e votës që në zgjedhjet lokale në 2016 në Dibër dhe më pas në zgjedhjet e përgjithshme në 2017. Sot që ne flasim nuk kemi asnjë zyrtar të dënuar për korrupsion dhe ndërkohë në të gjithë raportet ndërkombëtare. Kryesisht në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, vit pas viti ne jemi epiqendra e pastrimit parave dhe trafiku drogës në Ballkanet e Europë. Si ka mundësi? Askush zyrtar nuk mban përgjegjësi. Dhe këto janë fakte, këto janë raporte ndërkombëtare. Këto nuk i thot dhe nuk i monton zyra e propagandës e Partisë Demokratike, e cila nuk ekziston fakt se ne nuk bëjmë propagandë. Ne bëjmë punë, jemi pranë qytetarëve. Unë para 2 orësh kam qenë në nëse teren. Nëse do të ketë rotacion politik në të ardhmen, Partia Demokratike vjen në pushtet, si do ta zhbëj gjithë këtë njollë të zezë të krijuar nga keqëqeverisja, nga përdorimi i parave të pista për shkak duke të drogës? Si? Duke bërë shembull, duke dërguar prapa hekurave dhe duke dërguar para drejtësisë personat përgjegjës. Duke nisur në mënyrë të padiskutueshme nga krye arkitekti dhe ideatori i këtij shkatrimi masiv në këto 7 vite dhe i shpopullimit të Shqipërisë pa diskutim Edi Ramës. Pasuar pra, me Benjaminin e tij pa diskutim. Pra, hekurave Edi Ramën. Pasuar me Benjaminin e tij Erion Veliajin. Është e turpshme mashtrimi që i bëhet për ditë qytetarëve. Është e rëndë, është tallëse, është fyese, ajo çka edhe sot ka ndodhur në Asamblenë e Partisë Socialiste. Jam dakord vetëm për një fjali që tha kryeministri, pa diskutim që nuk ka sot asnjë parti politike në Shqipëri që të jetë me po ato standarde të pranuara nga PS-ja për të bërë një koalicion me Partinë Socialiste, sepse nuk ka asnjë parti politike që të vjedhë të grabis dhe të shpopulloj vendin e saj përveç Partisë Socialiste në këtë vend. Jam dakord me Edi Ramën kur çdo ditë del në televizor, sulmon media, gazetar, analist, ekonomist, sepse sot që ne flasim, Edi Rama ka kuptuar që i ka humbur zgjedhjet e 25 prillit, po tenton makinacione përmes ndryshimit të kodit zgjedhor etj etj, me lista të hapura, me lista të mbyllura, me pa koalicione. Ti numroj votat në Surrel po deshet dhe ti hapi kutinë në Surrel, Edi Rama 25 prill do të humbas. Shoqëruar pastaj me zgjedhjet reale që priten
pa diskutim nga çdo qytetar i Tiranës për të organizuar për bashkinë e Tiranës. Dakor, kjo mbetet për të parë deri në zgjedhjet e 25 prillit se si do të jetë, do të vendos pra vota e qytetarëve. Ajo çfarë është më thelbësore, të paktën e ditën që flasim, her pas here Partia Demokratike, por jo vetëm ka patur denoncime adresuar kryetarit të bashkisë zoti Veliaj, një ndër të cilët është edhe impenjimi i tij në situatën parazgjedhore në fushat, duke punësuar sa më shumë qytetarë cilët për shkak nevojës edhe nivelit të varfëris janë detyruar të pranojnë edhe kryojt një loj kompromisi. Êshtë duke marrë në punë aktualisht që ne flasim, është duke zgjeruar borderot dhe duke rritur borderot në mënyrë fiktive me kontrata 3 mujore ose 6 mujore që janë kontrata tërsish elektorale me 10 pozicione pune në ditë. Duke qënë se është kjo është... Nuk është rastësore kjo që ka ndodhur në Shqipërinë këto 7 vite. Edhe shpopullimi i veriut, aty ku Partia Demokratike tradicionalisht ka qenë më e fortë se Partia Socialiste. Edhe shpopullimi i shqiptarëve, edhe varfrimi i shqiptarëve dhe mjerimi që ka pllakosur vendin, nuk janë rastësore, nuk ka ndodhur rastësisht. Kto janë gjitha pjesë e një agjende. Shkak pasoi pa diskutim. Janë pjesë e një agjende malinje të Edi Ramës me ekipin e tij drejtuar nga Erion Veliaj, nga krye servili. Madje vetëm mund të krahasohet me Elisa Spiropalin, po besoj Erion Velia ja kalon, për të shpopulluar qytetarët dhe për t'i bler votën më pas me çmim më të ulët, sepse ka një fenomen, kur ja blen votën qytetarit, kur qytetari është në skamje, nuk e ka mendjen as për program ekonomik, as për alternativë, as për taks shesh e tjerë etj. Sepse në pjesën më të madhe të kohës dhe kur i blen votën nuk ke pse jep llogari. Jo, nuk kanë dështuar, absolutisht, nuk kanë mbetur në letër, por problemi është që kur e ke barkun bosh, po? Kur nuk ke bukë për të quar fëmijëve, nuk e ke mendjen, ke problemet thelbësore që mund të ketë me të vërtet vendi yt dhe ardhmja jote. Sot që ne flasim, Shqipëria është e falimentuar. Dhe ne kemi bërë në vend, ne kemi dalë me një plan konkret me 5 pika, me një kosto konkrete dhe kemi thënë që vetëm riallokimi i 3% të buxhetit të shtetit këtë vit dhe vitin tjetër do të mjaftonte për të dalë nga kriza ekonomike dhe nga pandemia. Buxheti i shtetit kur arkën shteti e ka bosh. Po kur arkën e ke bosh dhe ke vjedhur gjithë buxhetin e shtetit, nuk ke si ta bësh, ha? Në mënyrë të padiskutueshme unë e kuptoj këtë. Po e pamundur do të jetë edhe për Partinë Demokratike nëse do të ketë rotacion. Nuk do të jetë as pak e pamundur sepse çdo që ndarë ke qytetarëve do të mirë menaxhohet. Atëherë do t'ju duhet kohë të mbledhni arkën, të mbushni arkën dhe pastaj implementoni. Nuk do të ketë më me Partinë Demokratike nuk do të ketë më as projekte 3D që nuk realizohen kurrë, as premtime të turpshme si ajo që ai tha sot Edi Rama, që na duhet një mandat i tretë për Shqipërinë, a thua se këto dy të parë dhe pa diskutim njëri ishte për të. Si do zgjidhet çështja? Dhe mandati tjetër mund të ketë qenë për Velije. Revistëve të. Dhe një gjë tjetër, si ka mundësi që të dalë dhe të ketë pafytyrësinë më të madhe për dalë në televizor dhe për të thënë që në mandatin e tretë ne do të përfundojmë 3 aeroporte. I ka premtuar dhe inauguruar dhe ka organizuar video 3D me 10 herë deri tani. Është e patolerueshme për qytetarët që na ndjekin të bien pre e kësaj propagande dhe e kësaj fasade. Është e patolerueshme më që qytetarët të mos ndalojnë për një sekondë thjesht shohin xhepat e tyre, ekonominë familjare, në cilën gjendje ndodhen sot, si kanë qenë para 2 vitesh, si kanë qenë para 5 vitesh, si kanë qenë para 7 vitesh, si kanë qenë dhe para 10 vitesh kur Partia Demokratike ka qenë kryet vendit. Nëse ne kemi gabuar, atëherë dakord le të marrim faturën, por nuk më rezulton kështu, më rezulton që në këto 7 vite Shqipërinë e kanë lënë 140.000 të rinj, 500.000 qytetar. Pse ikin këta? Pse ikin këta kur këtu ka kur tu ka rritje ekonomike, kur tu Edi Rama inauguron këto projekte fantastike edhe kur pas kemi kaq investime të mëdha tuaja që në fakt janë zero. Janë rraur me shkopa bejsbolli biznesmenët e huaj që kanë ardhur në Shqipëri për të investuar. Kur vendi është kanabizuar, po vëriten të rinj tashmë që i vjedhin kanabisin njëri tjetrit. Dakor, pa kaluar këto janë fenomene sociale dhe ekonomike që janë lidhura me këtë qeverisjen. Shkurt, sepse jemi në limite kohore, Këlliçi, ju prej ditësh në fakt keni bërë një vëzhgim dhe një reflektim të asaj çfarë ndodh në kryeqytet, problematikat kryesore, një pjesë e konsiderueshme e arterieve kryesore të kryeqytetit, siç është rruga e Durrësit, tashmë që është bërë një kalimshe, është zgjatimi, rehabilitimi i bulevardit Zogu i parë, por jo vetëm. Ka një amulli, një kaos në trafik, një kaos ka një cili... kaos, ka një depresion, ka një ndotje të ajrit të frikshme dhe ka një pesimizëm dhe ka një acarim, ka një zhurmë, ka një ndotje akustike të përtej çdo lloj limitit pranueshëm. Dhe kjo vjen për shkak të ngushtimit të rrugëve, sepse janë shtuar kursitë e biçikletave, po mos harrojmë që në kryeqytet janë shtuar
çdo ditë shtohen me dhjetra dhe qindra makina që lëvizin rrugët e kryeqytetit. Keni mundur të bëni një vëzhgim sa është përqindja e lëvizjes me bicikleta në këto kërsi? Shumë e ulët, do ta bëjmë edhe ditët mbi im, do dalim se edhe sot e kemi nisur. Unë para 2 orësh kam qenë në rrugën e Elbasanit, ku për më shumë se 2 orë gjysmë rruga e Elbasanit ka qenë e bllokuar. Makinat nuk lëviznin. Unë sot për të ardhur këtu nga ju, nga selia e Partisë Demokratike deri në studion e Ora News Televizion, më është dashur 40 minuta duke kaluar nga arteria kryesore, duke kaluar ke bashkia e Tiranës. Kam ndetur 20 minuta për të ecur nga semafori i Ministrisë Brendshme deri tek plaza. Po kjo nuk është normale. Po si mund të jetë logjike kjo? Po si mundet ta pranojë një qytetar i Tiranës këtë lloj standardi dhe këtë lloj ngërçi? Çfarë të bëjë qytetari i Tiranës në këtë rast? Ka ardhur momenti që alternativa dhe zgjidhja është konkrete. Qytetarët me vot e kanë mundësinë në datë 25 prill ta zhdukin këtë të keqe, ta hedhin poshtë të keqe. Letë lexojnë alternativën tonë, letë na kritikojnë, letë sjellin sugjerime, letë sjellin propozime, letë të kenë gjitha ankesat që mund të kenë dhe pa diskutim që do të merren parasysh, por të mos harrojmë mjerimin ekonomik në cilin Edi Rama e ka zhytur vendin në këto 7 vite. Të mos harrojmë çfarë keq menaxhimi po i ndodh Tiranës. Të mos harroj një kryetar bashkie të pas skrupullt që vjen me premtimin që nuk do japas një leje ndërtimi dhe po ndërton mbi 10 kulla nga 30 kate në qendër të kryeqytetit. Është e patolerueshme, është e pafalshme dhe për mua, si një politikan i brezit ri, nëse nesër Partia Demokratike vjen në pushtet, kush do të shfrytëzoj këto vjen në pushtet dhe Erion Veliaj nuk dërgohet prapa hekurave. Është një bandit, një hajdut, një mashtrues kronik. Do duhet ta mbani premtimin Këlliçi. I cili pa diskutim, i cili përveç të gjithë tërave që folim sot, mos harrojmë një detaj, është i implikuar drejt për drejt dhe në vdekjen e të riut Ardit Gjokaj, që e dim gjithë se si e ka mbuluar atë çështje dhe duhet dividita që ai njeri duhet t'i japë llogari një për një për gjitha dëmet që ka bërë. Një njeri që nuk i flasin as komshitë e tij. Edimira i arsyen për ashensorin që ka ndërtuar në vete, që do t'ja publikojmë shumë shpejt edhe ato skandale. Për dupleksin që në cilin mos futemi në këto detaje, ne jemi në limite sepse e njëjta qasje shihet edhe për kryetarin e Partisë Demokratike me ashensor të veçantë. E shihni për ditë të shpift, të hedh balt dhe mos i skuqet faqja. Është një specie e rrall politike i cili ja ka kaluar dhe Edi Ramës. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit ju për ftesën.